Marian Kodheli, 25 vjeç, I cili sapo ishte kthyer nga emigrimi, u bë protagonist I një ngjarje tragjike në Durrës, duke marrë jetën e babait të tij pas një konflikti brenda banesës familjare. Policia e Durrësit ndërhyri shpejt duke arrestuar Marian Kodhelin rreth 2 orë pas ngjarjes. Burimet nga uniformat blu bën me dije se I riu kishte lënë vendngjarjen dhe u kap në zonën e Shkëmbit Kavajës me ambiente të një lokali në pronësi të motrës së tij. Hetuesit po verifikojnë nëse ngjarja kishte ndonjë shkak të menjëhershëm përveç konfliktit familjar. Sipas informacioneve, Kodheli shohet të ketë probleme të shëndetit mendor, ndërkohë që të afërmit e tij prehen se nuk kishin njohuri për ndonjë problem të tillë dhe se ai nuk kishte pasur trajtim në spital për çështje mendore. Ngjarja ka shkaktuar tronditje të madhe në komunitetin lokal, ndërkohë që grupi hetimor po punon intensivisht për të sqaruar rrethanat e krimit dhe motivin që çoi në këtë akt të rënd familjar. Autoritetet po shqyrtojnë të gjitha pistat përfshirë konfliktet e mundshme brenda familjes dhe gjendjen psikologjike të autorit për të dhënë një pasqyrë të plotë të ngjarjes. Ky rast I rdhimshëm e kthen dhe një herë vëmendjen tek sfidat që mund të përballen familjet pas humbjes së problemeve të shëndetit mendor, duke nënvizuar nevojën për mbështetje dhe ndërhyrje të shpejtë nga strukturat sociale dhe shëndetësore.